ka nevojë për panik, sepse duhet krejt me pas kujdes për tjerë njerëzve. Duhet me lojë durët, me nejtë në për shtepi dhe me këqy që atë thojnë krejt medjat dhe tjerë cena. Ti pse nuk je shtruar në spital pra kur morë vesh që ti je i smur me koronavirus? Isha këtu në shtepi dhe mjeku ardhë këtu, taj në kanë izolu krejt familjen 14 ditë.